S'më gjej kush. O, mirë, faleminderit. Që nga qetësi. Ky pas ka pi që nga tap. U ngri nga gjumi. I ko qif sharap ma të adres femne. E së të rëgë papa tani ty, pap blak, ta shi motrën unë. Të që nga tip seriozin, ndjeki të kërap. A jam tip vip, tip rëpqimi. Ndjeki të kërap, që jemi ka holderi, i këta qifsha motrën me gjithat kallash që e ki vun foto, qifsha rëp. Ti, po kush e rrukajnë për ty, a njek njap, a njek zero, ti rëp pjellë rëpsh. Blak. Asa që e prishëm që kja motra shime, u që është Aty i gjuj qifsha motrën, vetëm të prit me, me shkujt nëjse pas ta kam qi motrën. Për që miku njani, sekund. A më banë sytë mu më duket. Ja më. Disko sot, a ka nej gocë për disko sot në Durrës? Qa thure? Ha mos talkarin. Shko më se ke kurva sa dush, dim na për klaba në Shqipëri sa dush ki. A di si hynë kurvat? Kalmo kështu Hermas, Louis Vuitton, as fake, imitime dhe vinë aty. Ale goca do ikim, ikim, ikim ke qiko kavali goca. Ua, shife qika të çunat ke vipat aty. Ua, shi çfarë orash. Ti hajmë në leko goca se janë tani kanë ardhur ato janë refugjat, kanë lek, ikin pastaj ato goca dhe nuk i kapim dot më. Ti zejmë ato. Si dukem, se dukem mirë kështu? Ti shkoj qik, t'ja marri unë gojë e para. Mirë zemra, ik ti e para, po je bismillah bëj hapjen. Vim ne ta bëjmë me byth pastaj. Ju qifsha ropt kurva. Ju qifsha motrën. Hali kjo unë me suko. Ju qifsha motrat. Ju qifsha ropt kurva. Shqipëri, ju qifsha familjen. U qifsha ropt sa është parku që atje plot. Si u qiva motrat. Ta qifsha familjen ty Orisa që ma qove live-in. Ta qifsha motrën, ti qifsha kurvë Shqipërie. Ke shanti, po shaj kurva që shkojnë në Shqipëri, që janë në Shqipëri, që shkojnë në gjujnë ta. Janë ula, kupton? Janë ul kurvat aty, kanë gjetë atë kolltukun shu, ku diun çfarë këto kolltukat çip shu tip leje. Janë ul kurvat 6-7 sot, edhe vinë të rëpqimat. Këto që kanë punu në shtëpia bar janë, tu rreziku jetën nëpër magazina, e tu vjell shtëpia, hinë të rëpqimat. Me ora, me sene, me Barbas, me sene, a kupton me Louis Vuittona, edhe këta kurva që janë ullë aty, ke lokali, ke klabi, ua, shifi që ka të goca, shi qëfar ora, i shife me Hermes, me Louis Vuitton, kurse ky gjasë, kur sa ti pa, ky rëpqimi, ky me bish syni, e, o bish, shi që janë të na posh ato or bish, janë të na posh ato, po se di qysh mi i bozës, du me rom sy or bish, Si qysh mi u thonë or bish. Apo i thuti, ky si bari kash, ky si s'ka lek, kështë da e kanë mërë këto me e pagua, kupton me i fjalë, me të hangme, me të pime, me gjitha. A është zari i këtyne horrave, ke parasysh, ky si bari kash. O goca, a qa po, si jeni mirë? Ato shokët e mi, deshën me ardhë me, po deshën me pine i gjo, hajde thojnë ato shokë. So unë bari kash jam, unë pjellë rëpsh jam. A kupton, këto majnë mua, kupton, vetëm thjesht unë rri kështu tip zari i tynve. Qoftë se doni me ardhë, ulni aty ke zona vipave. E ke parasysh, unë, po më dhatë në i pidhë mirë, po më dhatë në hangër me pi ato, unë rëpqim jam, ato janë bosat, ato rrinë për shpia bari, na për magazina, vidhin për shpia, majnora, kupton gjona, kështu Rolexa, sene, Hermas, budalligje, gjona. Unë këtu rri në Shqipëri, katë, më shyqyr se më kanë marrë, ma ka bo zoti risk. E mo mirë po vim në paktën që një sinqerti. Ishalla na janë në i qik në i gjo ato çuna se ne nuk vim shu, do si do ne. Ne po si pati original, Rolexat, Hermas gjona si mi goca, do si do ne. Ne hajmë karin bytha, kupton rëndësi ka të kesh lek, a je i vjetër si je i vjetër, vari karin. Ju ju qifsha rob, o kurva Shqipëri, ju qifsha familjen, ju vdek familja me kancer, ju qifsha këtë rob. Lavire femra, ne ne keni zhvat ato shpijave të bajë që vinë Shqipëria, që janë ato magazinave që ndërkohë ai sa më rënd pushimet në Angli botës e në Europë. Brother, you need something? Coca. I have good brother. Crystal, you need how much? 2 gram? Give me money, brother. Give me money, give me money, brother. Because have too much police, brother. Give me money. Police, brother. Ape... E, ape banditi për që e ka rreshat, vetëm se i ka shit 2 gram. Vetëm pse i ka zonë një klient, 2 gram kishte shit, kishte i banditi. U rrëllu banditi dy herë në vend. Po ku i ra me shkelem? Në mi qu shkelem me përpara, po i qoj bargun. O me rob shpije. Po ka njerëz çdo nuk për ta s'do do kërsa është plot me njerëz që të shqip janë këtë familjar që shohin detin. Shivi qa pamje ka o kar. Shivi që Se sa nuk është e keqe Portugalia shi. Që pamja ka të bukur, vëdimit së një të bukur. Shi, si si rrinë. Restorantin nga tjetër. Qa e banditi, që se shihni banditin live ju o shoku. Se e shëti me qëta makina, pagun që ram burri ju o shoku. I shi motën banditi. Brother, you need something? I have good brother. Very good crystal. You need something? How much, brother? 2 gram. Give me money, brother. Give me money. Give me money because I have too much police, brother. Police, brother. O, rëp të motërat. Mallin mu ke bira byth, bira byth dhe zgjith lesh pjell motër ma gjithë s'ka ku. Shen kufini se e gjithë s'ka. E ka leshin në byth dhe zgjith kaq. Ka u ka du të ma gjithë dy orë veti zoti. Ku e ka fut ma... O, rëp të motër. Qëfar ta ka rëp shpije. Ose këto tjerë të vijot i shi motrën na për shpia. Në Shqipëri, në Shqipëri. Ha, ku të fut me sonde? Po kish ku dushe? A fut në ke zona VIP, a? Po futëm, ku na hakari? Po është drejt, o vlla, 500 euro më i mren. Për kish na hakari? Ku na hakari për kish? Ku na hakari për lege, për kish? Se fillo sezoni thyrjeve. Marrim pushimet ikim. A ikim se marrim pushimet, ikim. O, robtë. Jam provu vetëm varikarin. Këtë pjesë e di unë, për këtë punën e madhe s'jam marrë njëherë me ta. Si që nga që si punë rrushi, robt. Ah. Vazhdo di se jam të punë, por ne nuk shajnë do robqimat. Ah. Janë njerëz që aty ma përzu me bo zhurëm. Ta e kishë të rëpqime. Të aty me tre vetë. Shë shoku, si je? O ti jo shej se kisha pa diti shoku, a? Jo më vlla se kam shon. Hasha zoten! Kastilet pyta shë ki me dhanë. A më të me ma fute, shiku je ta shajt. A je ti shiku ta sha? Po më ka sha, vlla. E ti ma sha, a? Po më shajt e më vlla shajt. Pa ti shka kam unë banditin? Se di, vlla. Shysh me se di shka kam unë banditin. Unë prej mërturi, ai prej mërturi. Baba e, babën e ti e ka djallë djallë mizhe. Po fal më vlla se kam ditë, po lype fal, qisha po të, qisha, qisha po të, O, o, të ka i shova njerëzit të janë këtë të parë ku ple. Janë njerëz aty ke parku, janë këtë familjare, po që si janë qia rëbë. Po së ma ka e për to, jo, së s'dojnë më leja aty në vonë. Qa karin për ta. Ku e ka shë zotë shpinë? Ku zëtë brashja? Ku shë to? Po është aty. A që to e ka shpi ku zëtë brashja? Po më është aty. Që to e ka shë zotin, a? Po. O ku zëtë brashja? O ku zëtë? O ku zëtë? Deri shë zotin poshtë. Zbrit, për 3 sekonda ku zëtë brashja. Po nuk zbrit i ka marrë me ta shem shpinë. Zbrit shë zotin shisha nënën tem ka marrë me ta shem shpinë. Edhe pak më bin polici mu shtë, varikaren. Shit pak se shot mo. Kanë me ma bo që ti me roje. Sa të vazhdoj me hy unë do thojnë dil, dil jashtë, dil jashtë, dil jashtë. A qif shap së rega. Thash ta pishit ta. Ek ma qif shara blak, ec. Jashtë, a, ju kam qi motrat. Ju ka qu që tash ju ka nërë zakonet. Ju ka qu zllumi pillit. E keni kështu me përjulla, rëpqima, keni një 3-4 dit. Rrrr, ju kam qi motrat, ju kam qi rëp shqiptarëve të Kosovës e Shqipnisë. Kush i ka kujt bythën? Ju kam marrë marrë, ju kam qi motrat. S'pysu, nuk du me ditu në ashtë i Shqipnisë a i Kosovës. Vetëm ku një bythën, se u qi familjet. Rëpqima, e ti unë, ju ka ju qoa thumi pjedhit, ju vinë zakonet. Jini me ato, eksitoni. Bëni nevrike, nevrikarini, nevrikarini për koka damari. O, sa unë tjerësit kështu që nga zedër. Oh, oh fresku që tash. Qa po shtroj, jo më vlla, nese kismet i Ose aja kurva. Aja kurva kuksit aja. S'ndasht Ina, Ina së meja. Ku je Erbush? Erbush, na qeta Bush. Jam prej, prej Quksi, o ti. Jam Ina së meja, jetoj në Angli, jam prej Quksi. Jam prej, prej Quksi, o ti. Prej Quksi, jam e kam bethën, shkam fort, o ti. Sa kara afrikan i ka përballu, shike beth në Angli, i kam thy karat afrikan. Me bërth i kam thy, or ti, jam prej Quksi, prej Kuksi. Jam Ina Semeja, kam bërthën e fort, gur, or ti. A, që i bëj kajt, or ti. E, të bëmë që shumë kar, or ti, jam prej Quksi. O të qif shartë o Ina Semeja, se s'ki lanë kar pa thy. Kotu, a kupton, të që të kam qi modhe, më ka ka fiksimi mu. Rri mas dy mu shaj. O, qa pjevash. O, jenë të ikë në në modhe, edhe pak e ngil. I persona i qiva modrën. Lokacioni ke pjellë i motrës tate, ke your sister. Që i fshajrët. E ti këtë kush janë portugalisht, no? Që ka shqiptar që jetojnë e ti që të zonë. Në rrion të zerit tabela, gjithë tabel ku ka tabel, që i fsha motrën. Se merë me si njëvën. Qkër dhe fsha motrat. Lokacioni, se dhe i shpaj që është me e myllën. Kesh myllën, tani që dolën hapsin. Lokacionin. Ju s'po kandidati Gres o kar, që ka frikë nga ia dhe sa s'bën nga makina hyp. Gres s'po i rruni kar, një mus unë kam bën fekta, unë të fus frikën. I kam bën edhe ato vepra, unë të shi familjen. Qa karin. Oh, ore, jam armado kumarako. Kam vendosur të qi vetën time në byth. Po kam, po se di, a ka shumë këtu, po ka disa shqiptarë, kanë bjem në biznese, burr. S'po, po si njëfën, kështë rru shkajnë për shqiptarë tu. Tu i shkru shqiptarët na plasi kari, thot ai me veta, kupton, nuk ta thot që të rëq. E këse ti qiva, rëp, ty qiva motrën. E këse ta qiva motrën, ma të foto, qifsha, rëp, foto, vdekmish. Qifsha familjen. Se rru ku shkajnë për shqiptarë tu, më vdek, lera se si njofin. Po edhe mi njoh thotë mos na çaj karin, thotë po na ha karin si je shqiptar, me pa mi bo si i fort. S'vje shqiptar këtu se s'ka lek u bi, se marrë shqiptarë këtu, kishin ardhë me kohë, kishin lënë emër. Se shqiptarët po u ban, po u ban shumë, do lejnë emër, do i qinë motrën. Ta shi se me i njofë dhe i njofin pak, vari karin, pa jo si i njofin në një kush në i pjidha samë. O, ti Sami, love your sister. Gej, qifsha rëp, qifsha familjen, a ke qa kajmat nivel 36, qifsha rëp. I ke qifsha rëp të rëp qim. Na ke rrujt karin. Sa shkoj ora, am ti jema. Ti e pa ke shpia. Këtu rrët qifsha ta rëp në pjetë, ta qifsha motrën. Te nisa dejta i rëp qimi veriut. Ka dhe rëp qim nga veriu, mor, që vjen adresa femna, shu qifsha motrat. Jena nga veriu, mor, qim rëp të tonë. Oh, jena na me na qi motrën. Si e qina motrën tonë, ne i bim bëdhën gjithë ditën. E ko pysin për motrën tonë. Rëp qimi, ven adres femna, i të marrë në dritare, u qifsha familjen, veror rëp qim. Qifsha veriore në pjell. I ko London se ta qi familjen ti qi këtë rëp. Rrini më Londër, rrini. Rrini motrat na për Shqipëri. Oh, sa kam pyethën e mirë. Vllai rrin në shtëpi Londër, ale barit, unë e hakarin bir. Oh, sa mirë e hakarin bir. Vllai rrin në, në Londër, në shtëpi bari, unë hakar në bir. Uç, ju qifsha motrat. Ju qifsha rob na bani si pjella nane këto. London boy. Pjell, e gara ju qifsha rob. Kush jeni jo, ma ju një rob qima, ma po jo dini boll mirë. Pa, o, do shkojmë Shqipëri, plasi kaj, mu se shihet motra. Plasi kaj, rritum Londër, djege Anglinun. Mirë jam të mangër me pi, kam shpi, kam plasi kaj, mu se po më shihet mu super pjell motra në Shqipëri. I ka si u qiva motra, po shkoni në Shqipëri, e pjella rob se kotën i të në Angli. Anglia djeg me kohë, ju qifsha familjet, vetëm hani bukë kena shpi. Kena shpi na plasi kari. Anglia është për atë se kanë nga 15 vjet, 20 vjet. Njofin pythën e dreshit, kanë numra pikash, ato bëjnë lek. Ju një rëpqim ajo. Ai shapën, a me kush qit, qit sezon në shpi bari. Po na shi motrën na përkari. I shapën, a me kush shpi bari, po na shi motrën na përkari në Shqipëri. Na mërë në shpi e bari, ja japim edhe motrën në Shqipëri, na shi na përkari. E ju qifsha rëp bjell. Beni mu emër Londonës, jo u qi motë të rëp qima. Bllak rëp qim, bllak, bllak, hec. Aty i djegur rëp qimi toni. Që këtit mund t'i shihet motra si mush. Nuk mund t'jetë në Angli, po motra i shihet si mush. Fa qi u matët, mos fare, qa mos ja parlemrim, futju bllok. Tak yllka bllok qifsha rep repçim kosovar. Bllok, pjedhrëpsh, hec, repçi mashkull. Tak, e shef, të lash, unë ty shpa ishe mirë të gjy gjana të bukra kështu. Se unë ti se mashkull, je, kam ti gjeneru me kohë, të thëmë mashkull je prep. Dhe me gjytë fjongo, të shi rëp, të ti e mashkull me më gjytë mu, a kupton ti me adres, femnë mashkull të më gjytë mu fjongo. Ti për fjongo vetë, të qifsha rëp. Motorqim, ika tash jo çuna, ika. Ika për shkoj ta kërkoj pak të shtëpisë telefon 2 sekonda. Hajde, ju rujt zoti.